Lopët kulosin aty ku zakonisht duhet të notojnë peshqit. Këto pamje vin nga liçeni Vërmicës në teritorin e Kosovës, pjesë e liçenit të Fjerzës që ka kapacitet të mbajë mbi 3 miliard metër kub ujë. Së fundmi është tarë plotësisht për shkak të mungesës së rreshjeve dhe rënjes së prurjeve anësore. Është kthyer në kullot për bagëtit. Në sipërfaqe kanë dalë gurët e rrugës së vjetër të kufirit mes Shqipërisë e Kosovës dhe objekti doganës, që po ashtu duhet të ishin të mbuluara nga ujë. Liçeni i Fjerzës është në kuota të ulta edhe në pjesën shqiptare. Mungesa e rreshjeve dhe prodhimi i energjisë në hecin e Fjerzës e kanë çuar nivelin në 267.12 metër, nga 296 metra që është kuota maksimale. Prurje natyrore llogariten 100 metër kub për sekond. Heci Koman, sipas të dhënave, është në kuotën e 172.61 metër, nga 175.5 metër që është maksimumi, ndërsa heci Vau të Dejës është në kuotën e 74.38 metër. Rezerva energjetike për llogaritet në 431 gigawatt për orë, ndërsa prodhimi ditor në 7220 megawatt për orë.